Erlis Frashri ka surprizuar në ditën e fundit të Merkatos. Kapiteni Skënerbeut është larguar nga Korça për të firmosur me Flamurtarin e Vlorës. Mbrojtësi 35 vjeçar do të vijojë karrierën e tij në kategorinë e parë dhe shkon së si një përforcim duke vënë në dispozicion eksperiencën e tij të gjatë për të ngjitur vlonjatët në superiore. Frashri është prezantuar të mërkurën me fanellën e Flamurtarit dhe ka pranuar një ofertë më të mirë nga ana financiare. Ndërkohë këtë sezon, a i ka luaj 19 në ndeshje në total për ekipin e Gvozdenovic duke qënë titular, po thuajse në të gjitha sfidat. Gjithashtu edhe sezonin e kaluar, luar, ishte një pike efort e fort e Skenderbeut në kategorin e parë, me të cilën u promovua në superiore. Sa i përket ndarjes, Frashri ka zjedur të bëja të në përmjet një status i në rritit sociale. A i shprej mirë njoje për të gjithë duke nisur nga presidenti taka edhe stafi teknik e lojtarët. Të dashur miq dhe dashamirës të futbollit shqiptar, ju bëj me dije që në mënyrë shumë qytetare kam ndërprer kontratën me skuadrën e Skënderbeut. Doja të shpreha një mirënjohje për presidentin Takaj, i cili më ka mbështetur gjithmonë dhe më ka lënë dyert e hapura në çdo moment. Për cil falënderime të përzemërta për stafin, për lojtarët dhe të gjithë ata që bëjnë tifa për emrin tim. Korça është qyteti ku kam lindur dhe do të jem atje kurdo që të kenë nevojë. Ju falenderoj.